për të dhënë një aprovim pra për arrestimin e ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj. Ndërkohë shohim që po vinë dhe deputetët në këto momente, shohim deputetin Saljani. Ndërkohë kemi në lidhje gjithashtu edhe kolegun Ermal Qori sërish. Ermal, atëherë kanë filluar, besoj të vinë deputetët, shohim zotin Saljani. Ndërkohë nga ana tjetër kanë mbërritur dhe përfaqësuesit e akuzës dhe avokatët e zotit Ahmetaj. Po, në fakt kam rritur afro 15 minuta më herët orarit të zyrtar, avokatat e zotit Ahmeta, bërë fjalë pikërisht për Henrik Ligori dhe Ardian Vishën, ndërsa për para tyre, afro, le themi 20 minuta më herët orarit zyrtar të njoftuar për mbledhjen e këshillit të mandateve dhe të imunitetit, mbërritën në dy prokurorë, pra Altin Dumani dhe Nkilejda Midonaj. Pra pikërisht ato, le themi, detajet të cilat të përbëjnë ditën e sotme edhe një, le themi, rëndësi të veçantë në kuadrin të kësaj mbledhje që do të zhvillohet pas pak, prandaj në vetëm 8 minuta nga nisja zyrtare e kësaj mbledhje, që sigurisht nga ana e organit të prokurorisë posaçme është kërkuar që mbledhja të mbahet me dyert të mbytura, sigurisht deputetët e opozitës kanë deklaruar në ambient të jashtëm të Kuvendit që do të kërkojnë që kjo mbledhje të bëhet në prani të medias, megjithëse do të jetë tepër e vështirë. Ditën e sotme nuk do të jetë i pranishëm Arben Ahmetaj, do të jetë zyrtare, nuk do të jetë i pranishëm tash. Pra, jo, Arben Ahmetaj nuk do të jetë i pranishëm në këtë mbledhje, ndërsa do të komunikojnë nëpërmjet dy përfaqësuesve të tij ligjor, pra dy avokatëve që ne përmendëm pak më sipër, dhe padyshim kjo mbledhje pritet që në rast se do të ketë një, le të themi, dakordsi për shtyrje, ashtu sikurse dhe që kjo seancë pra të shqyrtohet gjatë ditës së nesërme pikërisht për atë, le të themi, volumin që ka dosja për deputetin Ahmetaj, ose në të hundë të filloj shqyrtimi që nga dita e sotme, mirë po nëse kjo ndodh gjatë ditës së nesëm, atëherë përjashtohet mundësia që ky, le të themi, ky proces, se kjo çështje të kaloj në seancë plenare të kësaj jave, apo në të kundërt të kaloj në javën e ardhshme, pasi sipas rregullores janë afro 2 javë kohë për të cilën Këshilli i Mandateve dhe Rregullore duhet të përpiloj raportin dhe më pas ja kaloj parlamentin që ata të japin fjalën e tyre të fundit nëpërmjet të votës, pra fjala e ligjvendësve, duke miratuar ose rrësuar kërkesën përfundimtare të SPAK për dhënien e autorizimit nga ana e Kuvendit që të caktohet masa e dënimit apo le të themi ajo e arrestit më burg më saktë. Mirë, Ermal, falenderoj për gjitha detajet, sigurisht për zhvillimet në vim, do të kemi edhe lidhje të tjera së bashku. Faleminderit.